Kryetari i LDK-së, Lumir Abdixhiku ka dalë për një xhiro bashkë me kandidatin për kryetar të Bashkisë së Prishtinës, Përparim Rama. Nga kjo shëtitje, Abdixhiku publikoi fotografi ku shihen të dy duke përshëndetur qytetarët. Kreu i LDK-së, pas votimit bëri thirrje që të votohet me përgjegjësi. Sot është dita e qytetarëve, dita e vendimit për të ardhmen që duam, për shpresën që ndajmë bashkë, Prandaj le të votojmë me përgjegjësi, me qartësi dhe me respekt për njëri-tjetrin, të dëshmojmë edhe një herë se demokracia jonë është e pjekur, se kultura jonë qytetare është shembull për popuj të tjerë, tha Abdixhiku. Ndërkaq, Rama falënderoi qytetarët për kulturën e treguar gjatë fushatës zgjedhore. Sot është ditë feste, zgjedhjet lokale nuk janë vetëm proces politik, janë shprehje e përgjegjësisë qytetare, dashurisë për vendin ku jetojmë. Sot zgjedhim drejtimin me vlerat që duam t'i japim qytetit tonë, një mirënjohje e thellë për të gjithë qytetarët që gjatë gjithë fushatës treguan kulturë, respekt dhe pjekuri demokratike. Kjo është dëshmia më e bukur e dashnisë për qytetin dhe shtetin, tha ai ndër të tjera. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, ka shkuar në Mitrovicën e Jugut. Paraprakisht ai kishte qëndruar në Prishtinë, Fushë Kosovë dhe në Vushtrri, ashtu si në qytetet e tjera. Kurti kishte planifikuar të takonte strukturat e partisë në një nga kafeteritë në lagjen Tavnik. Pronari i lokalit, Arizon Haziri, kishte vendosur ta mbyllte lokalin para se Kurti të shkonte, shkruan A2 CNN. Sipas tij, në lokal kishte mbështetës të Partisë Demokratike dhe kishte rrezik që situata të eskalonte. Për shkak të telasheve të vazhdueshme nga të dyja palët, kemi vendosur ta mbyllim kafiterinë, pasi është rrezikuar siguria e qytetarëve dhe e imja personale. Provokimet do t'i lëmë anash, sepse siguria është prioritet. Besoj që secili duhet të jetë, qoftë për një moment, nën lëkurën time, vetëm atëherë do ta kuptojë çfarë po kaloj, shkruan Haziri në rrjetet sociale. Kurti gjithsesi ka zgjedhur të shkojë në një tjetër kafiteri, ku ka takuar kandidatin për kryetar të partisë së tij, Faton Peci. I pyetur nga gazetarët për qëllimin e vizitës, Kurti nuk ka dhënë një përgjigje. Kryetari i AAK-së, Ramush Haradinaj ka reaguar në lidhje me procesin e votimit në Junik. Haradinaj tha se nga të dhënat nga shtabi në Junik, tregojnë se shumë persona po marrin pjesë në procesin e votimit në Junik pa qenë banorë të kësaj komune. Kujtojmë se një veprim i tillë përbën shkelje të ligjit dhe çdo rast i tillë do t'i përcillet institucioneve përkatëse përfshirë prokurorinë për hetim dhe veprim ku do të bëjmë padi për secilin person veç e veç. Ftojmë të gjithë qytetarët që të respektojnë rregullat dhe të kontribuojnë në një proces zgjedhor të drejtë, transparent dhe në përputhje me ligjin. Në vijim, postimi i tij i plotë. Të dhënat tona nga shtabi në Junik tregojnë se shumë persona po marrin pjesë në procesin e votimit në Junik pa qenë banorë të kësaj komune. Kujtojmë se një veprim i tillë përbën shkelje të ligjit dhe çdo rast i tillë do t'i përcillet institucioneve përkatëse përfshirë prokurorinë për hetim dhe veprim ku do të bëjmë padi për secilin person veç e veç. Ftojmë të gjithë qytetarët që të respektojnë rregullat dhe kontribuojnë në një proces zgjedhor të drejtë, transparent dhe në përputhje me ligjin, ka shkruar Haradinaj në këtë reagim.